Në përmjet sloganit veç për një adhe, kryetari partisë për drejtësi, integrim dhe unitet Shpëtimi Drizi u ka bërë thirrje banorëve të Njësisë së Tretë të votojnë PDU si partinë e kauzave të mëdha. Gjatë fjalës së tij, Drizi foli për rëndësinë e mbështetjes së biznesit në mënyrë që të rritet punësimi dhe zhvillimi ekonomik. Ju bëj thirrje të votoni numrin 13, Partinë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet, e cila i duhet skenës politike shqiptare për t'i dhënë më shumë atë dashuri, për t'i dhënë më shumë kombëtaritet, për t'i dhënë shqiptarëve më shumë dinjitet. Ekonomia e tregut, biznesi, njerëzit e respektuar të punës janë ata që do ta zhvillojnë këtë vend. E ne jemi krah tyre. Për një sistem fiskal shumë të drejtë, për një sistem fiskal i cili stimulon ekonominë, por edhe për një zhvillim të qëndrueshëm ekonomik. Në këtë takim ishin të pranishëm kryetari i PDU-s Shpëtimi Drizi si dhe kandidatët për deputet në qarkun e Tiranës, Arjan Hamiti e Alfred Deshati.